Mirëmëngjes, nga kafja ime e preferuar këtu në periferi të Tiranës e pi çdo mëngjes kafen, ose përgjithsisht, jo çdo mëngjes, veçanërisht ditët e punës, ditët e javës. Sot këtë komunikim doja dedikoj asaj që për cilën vendosëm dje që ta trajtonin. A është Rama i djathtë? Është një koncept gjerësisht i përhapur fatkeqësisht në mendimin shqiptar, shoqërisë shqiptare, se Rama që nga i djathtë është një e pavërtetë e madhe, e cila shkon për te të pavërtetës, nuk është rastësore, ose nuk vjen nga padia. Vjen sepse propaganda është shumë interesuar të mbushë mendjen shqiptarëve që Rama nuk është si gjithë të tjerët, për shumë arsye, jo vetëm për këtë. Dhe fatkeqësisht ka zënë vend sepse duket se botkuptimi jonë mbetet shqiptarëve mbetet akoma botkuptimi ndërtuar në kohën e socializmit, ku Marksi dhe marksizmi ishin mënyra e vetme për të njohur shoqërinë në atë kohë. Organizimin e saj, funksionimin e saj. Nëse ju kujtohet, besoj të gjithëve ju kujtohet, ose shumicës dërmuese tuaj ju kujtohet, Marksi, kjo ishte teza e Marksit, qeveritë mbështesin të pasurit nëpërmjet taksave, tuta etj. Dhe kjo është arsye që të varfrit, që për të ishte vetëm klasa punëtore, qyteti, ose proletariati si e quhen ai, fshatarësinë ja mbivendosi më vonë Lenini, për Marksin, qyteti ishte një vend i shkëlqyer, kështu e quante ai. Dhe pikërisht për këtë, sepse do lindte një klasë dhe ishte lindur një klasë punëtore, proletariati i cili do ngriej kundër borgjezisë, klasës së borgjezisë për mjetet e prodhimit. Pra Shernaja ishte për mjetet e prodhimit. E një gënjeshtër e madhe kjo nuk doli e vërtet, asnjëherë klasa punëtore nuk u ngrit realisht për këto arsye. Aty kanë mbyrë aq më pak pastaj se si ajo vijon. Nuk po zgjatem në filozofinë e Marksit, se ju thash shumë nga ju e njohin më mirë se sa unë. Nuk do kishte kuptim të flisja për një gjë që ju dini më mirë se unë. Por gjithsesi thelbi këtu nis. Dhe prandaj ne e përqafojmë shumë shpejt këtë Rama, që nga dhe qeverisja e Ramës në këto 12 vjet që nga një qeverisje e djathtë. Thelbi, domethënë, origjinalizon nga fakti që ai bashkëpunon me një grusht vogël njerëzish, të cilët një pjesë e cilëve janë dhe të pasur, më përpara, ishin të pasur më përpara se sa ky të vinte në pushtet. Mirë po, a është kjo vërtet? A bën këtë të djathtë? Jo. E djathta, në kuptimin klasik të fjalës, lindi në Anglinë e viteve 1770 e ca, nëpërmjet asaj që u quhet liberalizmi klasik, dhe ne e prekëm të madhin Adam Smith në ekonomi dhe në moral, sikurse John Locke e shumë autorë të tjerë në kuptimin pastërtisht filozofik dhe politik. Këta ishin autorët e parë të cilët folën për një mënyrë tjetër të organizimit të shoqërisë dhe të ekonomisë, e cila ndryshe nga ajo që ishte e fokusuar tek feudalizmi, pra tek mbreti dhe feudalët ishin ata që vendosin gjithçka për gjithë shoqërinë, pra një grusht i vogël njerëzish, i vogël në krahasim me pjesën tjetër të kombit, të cilët vendosnin për gjithë pjesën tjetër të shoqërisë çfarë duhet ndodhte, si duhet ndodhte kështu me radhë. Gjithë vendimet politike shoqërore merreshin nga këta njerëz, nga feudalët dhe nga ose aristokracia dhe nga mbreti dhe njerëzit e oborit mbretit. Ishte liberalizmi klasik, pra, që tentoi ta rrëzonte këtë dhe u shoqërua këto dy autorë dhe kontributi i tyre filozofik i mendimtar kishte rezultat 4 revolucione të mëdha në botë, revolucioni në Amerikë, që e shkëputi Amerikën nga Britania, revolucioni në Francë kundër mbretit, revolucioni po edhe në Britani, që e çoi Britaninë në një republikë nga një mbretëri e pastër, në republikë, në fakt Britania s'ka kushtetutë, po një republikë të drejtë
politika themelore. Pra, niveli më i djathtë i qeverisje në praktik, po i filozofisë që frymëzon këtë qeverisje është niveli i liberalizmit klasik. Sot ata njihen me emrin libertarian, sepse duhet pranuar që me shumë autor tjerë na kanë treguar, Herbert Spencer për së pari, pastaj më vonë në shekullin e kaluar Friedman, të cilët na thanë që liberalët, këta që në fund të shekullit 18, në 1700 ca, dolën kundër ose krijuan forca edhe politike përveç se të rryma mendimi, filluan të rriqeshin nga ato idetë e tyre të mbështetjes individit. Gjithë filozofia liberale vendos njeriu, individin, liritë e tij janë në thelb të gjës. Jo shoqërinë. Shoqërinë e shikon si një gjë që është produkt i lirive të individit, ose shumatore e lirive të individit. Pra në fakt, asnjë gjë të djathtë nuk ka Zoti Rama. Zoti Rama mund të konsiderohet i djathtë vetëm nga qasja marksiste. Pra, vetëm për marksistët, Zoti Rama është i djathtë sepse bashkëpunon me po kjo gjithë si filozofi ne kemi provuar, jo vetëm si një filozofi shumë e dëmshme, sepse prodhoi në qeverisjet atje ku u zbatua, prajsa u zbatua, prodhoi miliona, qindra milion të vdekur e të vrarë, një varfëri, një gjendje të tmerrshme të njeriut, të individit, por u vërtetua që s'ishte edhe e vërtet. Jo vetëm e drejtë që jo se jo, ishte kriminale, por s'ishte edhe e vërtet. Supozimet e tij ishin të gabuara. A mund t'i përdorim ne supozimet e gabuara të dikujt, mendimin e gabuar të dikujt si paradigmë për të ndërtuar ose për të kuptuar botën reale? Jo, s'mundemi, sepse nuk mundemi, sepse do ishim palogjikshëm. Me pak fjalë Rama është i majt. Po çfarë i majti është Rama? Sigurisht Rama nuk është një majt. Kur themi është, duhet të kuptojmë që jemi duke folur për praktikën e tij, çfarë mund masim ne nga praktika e tij e qeverisjes. As mendjen as shpirtit nuk japim dot Zotit Rama për ta kuptuar çfarë është, por veprimet e tij na çojnë në përfundimin që ai është një fashist, një fashist i cili mundohet të përdori biznesin privat ose sipërmarrjen private, komponentë të tyre, elementë të tyre të tregut lirë, në shërbim të atyre ideve që ai ka për t'i zbatuar në qeverisjen e tij. Këtë e ka sqaruar shumë mirë Ayn Rand. Ayn Rand thotë që diferenca midis e para njerë socializmi dhe fashizmi e nazizmi janë të dyja të majta, janë të dyja motra që lindin nga ndjesi kolektiviste, nga perceptime socialiste ose kolektiviste mbi shoqërinë, mbi organizimin shoqëror. Diferenca mes tyre, edhe së dyti, diferenca mes tyre është se nëse socializmi, komunizmi i synuar e rrëmben komplet pronën, pra e zhduk pronën si koncept, pronë private, si koncept, fashizmi nuk e zhduk, por e ndan në dy element, në të drejtën e pronësisë, titullin e pronësisë që ai poseduesi vet e ka, kurse vlerën e përdorimit e merr shteti, është në shërbim të shtetit ose në shërbim të asaj që themi qeveria ka vendosur që janë aspiratat kryesore të kombit ose qasjet temat kryesore të qeverisjes së vendit. Dhe e merr këtë e fut në shërbim. Ky është diferenca midis fashizmit dhe nazizmit, por gjithçka larg individit, gjithçka jo për individin. Në thelb e majtan me të djathën pikërisht për këtë ndahen. Ndahen për faktin se e djatha shef individin dhe liritë e tij, të drejtat e tij që shpesh quhen drejta natyrore. Janë të paprekshme, pra është individi, pastaj vjen shoqëria si një produkt i individit, i komunikimit, i ndërveprimit të individëve. Kurse e majta është shoqëria, janë aspiratat e mëdha të shoqërisë që duhet të lëvizin gjithë ecurinë e kombit. Mirë po, e shtetit. Jo, pyetja është kush i përcakton këto aspiratat e kombit.
Pse unë vendos për aspiratat e mia, personale dhe familjare maksimum. Po të kombit, kush i përcakton? A i përcakton vërtet shoqëria? Jo, i përcakton një grusht njerëzish. Kështu ka ndodhur në socializëm, kështu është dhe në fashizmin e sotëm të zotit Rama. I vendosi një grusht i vogël njerëzish. Rama dhe një shpure ti aty, qoftë që i përket sektorit publik, pra punon në sektorin publik, qoftë në sektorin privat, ky grusht i vogël njerëzish, njësoj si feudalët apo aristokracia para viteve 1770, pa lindur revolucioni industrial, që ishte revolucion tjetër, i katër, që nuk e përmendëm pak më parë, pra jemi në fashizëm. Rama nuk ka lidhje më të vogël me të djathtën dhe qeverisja e tij rrezaton një qeveri fashiste korporatiste, ku ai vendos synimet e mëdha të kombit në mënyrë qoftë edhe në grup, qoftë jo vetëm, po qoftë edhe në grup, dhe ato i ndjek duke përdorur edhe ekonominë, edhe sektorin privat, duke i përdorur ata, sektori ekonomik, sigurisht është i kënaqur, sepse sateliti mbushi mendjen çdo shqiptari që të blejnë produkte ose shërbimet tek ata vetë, bën një deal me qeverinë dhe ja ku i kanë produktet e shitura dhe shërbimet e shitura. Ky rasti specifik është PPP-t. Pse duhet rrit tani Vil Manushi të mbushi mendjen çdo shqiptari që ai ka nevojë për check-up? Jo, bën një ligj, VKM çka kanë bërë, edhe me bashkë me Ramën, edhe thonë që shiko, jeni detyruar të bëni këtë, po e keni pa pagesë. Në fakt nuk ka gjë pa pagesë. Do e paguajnë gjithë tjerët nëpërmjet buxhetit të shtetit. Për ta mbyllur, duke shpresuar që i thash ato që doja të thosha, Rama është dhe mbetet një majt, por i majt, jo socialist në kuptimin me një parti të vetme, ndoshta edhe këto ta bënte nëse do të jepet mundësia, ndoshta fakti që ne jemi të hapur me botën, ndryshe nga që ishim në 46 vjetet e komunizmit në Shqipëri, kjo e bën që atë që të mos i nxjerrin jashtë ligjit në mënyrë drejt për drejt me një vendim, qoftë ta shkruaj në Facebook ti siç e bën zakonisht, sepse ndoshta ndoshta po ta lindte bota, deri këtu nuk do ta lindte bota. Kështu që ç'a bën? I korrupton opozitarët, i fut në burg, sipas shkallëve mafja e ka shumë të qartë se si vepron. Në fillim mundohet i korruptoj, nëse arrin i korruptojë shumë mirë, nëse ti përfshi, domethënë në këtë projektin e madh që ai ka duke shpërndar para publike, e kështu me radhë. Nuk po zgjatem, faleminderit, do flasim prapë, por Rama është i majt.